Hajde. 3, 2, 1, aksion! Jo, veç pak, veç pak. Kallzon vlla kush o ky aksioni kur të hyn, unë e di saktë. Aksioni nuk ke personazh të kallzova. Aksion o me fillu. Aha. Filloni. O, daj, a ka bujrum këtë shpi për nipin? O, hajde bujrum dajës. Po mirë se vjen more laper. Ah, more laper, more laper. O, kojshia ki kos. Po, po qysh s'ka kos, lopën sa e mjelëm. O ti njeri, lopa ka cuf, se kum harru me të kallzu. E marrtë djalli. Daj, a ka bukë në këtë shtëpi? Po i pangim ishe kun. Gjysh, futja një kollë qëtu. A kolla mi? Bravo, super, super. Hej, pjesën e kem kry, super është, kat, kat. Tash, tash atë çka kem. Veç pak. Tash e kem veç një kuadër e, daja na duhet. Kush o daja? Ti mër? Ah. Veç ti na duhesh, kemi thonë monologun edhe jemi në rregull.